Me mesazhin e pritjes deri në vendosjen e sigurisë për rikthimin në Kosovë, ministra e punëve publike dhe transportit Ingrid Çuli, e shoqëruar nga këshilltari ushtarak i presidentit Zabit Brokaj, si dhe komandanti i aforit në Shqipërinë John Raith, vizituan sot paradite kampin e të ardhurve nga Kosova në Hamallaj të Durrësit, ngritur dhe menaxhuar nga qeveria spanjolle. Gjatë kësaj vizite, në të gjitha takimet që ata patën, kanë siguruar të ardhurit se rikthimi i tyre në Kosovë tashmë është vetëm çështje javësh, rikthimi i cili do të organizohet dhe realizohet nga forcat e NATO-s, UNHCR-ja si dhe shteti shqiptar. Kryesoria tashmë është vetëm vënia e plotë në kontroll të Kosovës nga NATO, si dhe hapja e rrugëve të sigurta të lëvizjes së karvaneve të organizuara për të shmangur çdo incident të mundshëm që mund të shkaktohet si nga minat, ashtu dhe nga forcat e mbetura dhe të fshehura të paramilitarëve serb. Komandanti aforit në Shqipëri, generali John Raith, theksoi se tmerret që ju përjetuat gjatë pastrimit teknik tashmë kanë marrë fund dhe të gjithë bashkë duhet të punojmë për ndërtimin dhe demokratizimin e Kosovës. Dhe për këtë ju do të keni për krah jo vetëm të NATO-s, por të gjithë bashkësisë ndërkombëtare. Ndërsa Çuli dhe Brokaj veçmirënjohës për NATO-n shprehen dhe për krahin që shteti shqiptar do të vazhdojë të japë përvollëzit nga Kosova.